është kjo një ndër dyqanet të shumta në Prishtinë që ofron tesha të dorës së dytë. Dyqanet e tilla në kryeqytet kanë ekzistuar prej kohësh, mirë po pas viteve të 90-ta numri i tyre është shumë fishuar. Një fjalë urtë popullore thotë, lirë e mirë, kualitet firma ato lirë, nuk di se çfarë do të mund të dëshironi më shumë. Këto gjaketa që po i shihni kushtojnë vetëm 5 euro. Këto tri këto veshje së bashku mund t'i bësh për vete me vetëm 14 euro. Kryesisht, ky mall është mall i importuar prej Gjermanisë, Italisë, Slovenisë, domethënë prej Bashkimit Evropian. Vinë përmes dogonës, janë me kontrollat e ndryshme higjienike, çapo dëgjohet pastrumë, tregullumë, kështu. Edhe pastaj i shpëndojmë në përpika shqitë. Definitivisht gjenia famërore është aja që është dominante në blerje, janë tashë në kohën e pranverës shqitën minifundit të ndryshme, shorëcët, pantollat të shkurt. Këtu të ne mund të bleni rroba që fillojnë nga 20 cent mbi fjala çmimi, që rroba të ndryshme breg për fëmijë deri në 5 euro, kështu ndonjë këmishë ekskluzive. Një prej arsyeve janë vetë konsumatorët që në vërtet e kanë sqaruar ardhjen këtu. Se ata thonë më mirë me ardhë me bleni një këmishë mbi fjala ose një rrobë që është pak e përdorë, po që është kualitet se sa nëse e blejnë një mall që ndukit parë është mall i ri, edhe që është në vërtet i ri, po më njëherë mas pastrimit parë ai veç defon. E përveç veshjeve që mund të gjesh në këto dyqane, aty mund të gjeni edhe perde të ndryshme. Kjo nuk është e tëra. Tani është edhe koha e pushimeve. Dhe shumë prej nesh mund të mos i kemi blerë gjërat që na nevojiten. Tani edhe në deti me dyqanet e dorës së dytë shkohet më lirë. Në vend të paguash gomën 10 euro, këtu e paguan vetëm 2 euro. Në vend se të blesh rroba banje prej 30 deri në 50 euro, këtu mund t'i blesh me vetëm 2 euro. Pala, mos më nga të regu se qa e të këshyrë. Që e erda me këshyrë pak. Këmisha, për shemë. Kualitet, kam nevoj me blek misha, ta është edhe pushimi dhe ru, edhe për shta i ru. Pse vjen dyqanet e dorës dytë në bletesha? Pse dorës dytë? Që kjo është e para? Kjo është e para, dhe me thonë vi, kam pëlqy kualitet. Kjo është e mëra, të këshyën të është komërë, në kjo në mobilë dhe ju. Që pra, e provova këmishën, në shta më një me prave vetë. E ta është du me vetë pronari në sa është, në? Sa kështë të ngjë? 1.50. Që? Veç 1.50. Një ma fjate që është të një fjallë më nësh me pa dhe më bimë që është të rënë, kvalitet, e dures dytë. Ade, miro pofshë, ma. As unë nuk dola duar thatë nga dyqani.